krishti prej vdekje surinjall me vdekje vdekjen e ka shkel. Ngritu pra, ngritu pra, e letimo srivdekun, ngritu e jeton e hirin e krishti. Gëzuar rinjallja e zotit ton, Jezu Krishtit, i cili ka pa forcë me çkatrua edhe varrin e vdekjen që më ndaloi jetën, që më na tregua që vdekja s'ka pushtet mbi jetë. Jezusi na ka ndaloi jetën e na ka ndaloi shpresën për jetën e pasosur. Së duha me lexua njën nga tregimet më të bukura të ringjalljes së Krishtit. E ky tregim gjendet te Luka kapitulli 24 nga vargu 13. Ky është ultimi për Emaus. E kom shumë për këtë për zemër këtë tregim, e për ata duha me lexua e menda me ju. Tregimi fillon. Po atë ditë dy prej tyre po shkonin në një fshat që quhet Emaus, e është larg Jeruzalemit 6 stadje. Atë ditë, cila ditë? Dita e ringjalljes së Krishtit, e treta dritë, dita e Zotit. Çkanoll këtu janë dy dëshepujt e Jezusit, të cilit kanë hub shpresë se në Ungjillin e Lukës gjithçka drejtohet drejt Jeruzalemit. Kurse këta dy studenta janë të me shkua në Emaus, janë të me shkua në rrungën e kundërt nga rrunga ku ka tha Jezusi me qëndrua në Jeruzalem, me qëndrua për premtimin. Këta janë të me shkua në një rrungë të kundërt, kanë hup shpresën. Në tregimin vazhdo, ata bisedonin njëri me tjetrin për të gjithë këto ngjarje. Lëndolli që ndërsa ata po flisnin e po bisedonin kështu, vetë Jezusi u afrua e po ecte me ta. Këta dy dishepuj kanë hup shpresën, shkojnë në rrungë të kundërt, gjatë këti ultimit bjesedojnë me njëri tjetrin e vetë Jezusi avitet me folë me ta. O shumë interesant se në shkrymin shajt vazhdimisht shohim ka Jezusi i tako njerëzit në rrungë, kur janë në rrungë të gabuam. I shohim këta dy studenta janë rrungë të gabuam, janë të me shkua ljarë premtimit e Zotit. Apo Shëmpalli, Shëmpalli cili është në rrungë të Damasku me shkua me salvut krishten, e Jezusi e takon në rrungë të gabuam që me këthyë në rrungë të drejtë. Që më ka në lëmuam ka takon rrungë të gabuam që më këthyë në rrungë të drejtë. Ky takim që ka pa Shëmpalli me Jezusin i ndryshon krejt jetën. Për ata se ka takua Jezusin e ringjallur, atër shkrua thot, nëse Jezusin nuk është ringjall, atër na kot feja jonë, kot besimi juaj, është gjithka e kot të hamet e pim, e nëse do të vdesim, se nëse nuk është ringjall, kur kush atë në pse me besua, se do të jetojnë pramshim, nëse asni nuk ka pushtua vdekjen, e nuk ka pushtua varën, po Jezusi e ka ta pushtua vdekjen, e pushtu varën, e tash i tako njerëzit të cilë hupin shpresën gjatë rrungës e tyre të gabuam, e a i takon që me i prungu në rrungë të drejtë. Atë në thotë, por sënët e tyre ishin të penguar të njohin. A i pyti, që ka janë këto fjalë që ju po i flisni dërvete ullës? Këta tash e shohin Jezusin, por nuk e njohin, sepse mas ringjallit Jezusi ka marë aftësit e reja që më u paracit njerëzve në mënyrat e ndryshe. E lajdo me hinë bjesed me ta, i pytë, qka kjetë të me folë gjatë bjesedet? Qka kjetë të me folë gjatë këti ultimit? A jetë din qka në të me folë? Po do me hinë bjesed me ta, Zoti donë me hinë bjesed me ne, donë me dëgjua nga na. E ata undaljen të trishtuar, kur ky i pytë, qka kjetë ju të me bjesedua, këta ndaljen të trishtuar, thotë. Menojnë, kush o ky njeri që nuk din që ka nëllë? Ka nëllë një gjanë shumë e malë që duhet me di gjithë kush. E undaljen të trishtuar. Po ma shumë pse janë të trishtuar këta? Se janë të e me shkuar jashtë rrungë e Zotit. E kanë hup shpresën në ringjallin, e kanë hup shpresën në Jezusin, e kanë hup shpresën në Mesin. Janë të trishtuar. Në Bibel i kemë disa shemuj kur njerëzit janë të trishtuar. E gjithmonë janë njerëzit të cilët nuk e njekin Jezusin ashtu siç duhet. Është një njeri që i thotë Jezusit, çka të bëjmë me fitua jetën e pasosur? Ky i thotë,
mai urnime, të ne i kom majtët, atë ne Jezusi thot, nëse do me kej përsosur, atë ne shqitë gjithka që ka ke e jep ju skamnorve, e do të jesh i ljumtur. Po ky i te i pasur, e nuk mujtë e mudan nga pasunia vetë, kur Jezusi va bani këtë kërkes, shqitë gjithka ke e njek mua, a i thot u ljarguaj trishtuam, e lekta janë të trishtuam, se nuk janë të mec në rrungën e Zotit, janë të mec të kundërtën të rrungës, ku Zoti u ka të regua mec. E njëri prej tyre, aj që quhet Kleof, i përgjigji, a thua je i vetmi nga te huajt në Jeruzalem, që nuk di çka ka ndodhur në këto ditë? Ky i thot Jezusit, a je ti i vetmi që nuk di çka ka ndodhur? Në fakt, Jezusi është i vetmi që din çka ka ndodhur, se ka përjetua të gjitha. Është Jezusi i vetmi që din gjithçka e që din çka ka ndodhur, se vet e ka përjetua. Atë në a i pyeti, po çka? Ata i përgjigjen, çka i ndodhi Jezusit prej Nazareti, që ishte profeti mall me vepra e me fjalë në synët e hyjit e të mbarë popullit. Ky thot, çka ka ndodhur, tregonin, do me dëgjua prej nesh. Edhe kur nuk kem pjot fe, edhe kur jem të trishtuam, edhe kur nuk përjetojmë dashninë e pjot, Jezusi na thot, fol me mua, fol, tregom çka ke në zemër. Këta i thonë, kem shpresuar Jezusin, thot, se ka kem njeri i mall, ka kem profet i mall. Zanësit Jezusit nuk e thonë profet, ata që e kanë fejnë e fort në ta, po i thonë zotri, i thonë zot. Këta ele e shohin si një profet, për ata kanë hup shpresën në ta si një profet, nuk muj me la jetë. Atë ne e tregojnë e këta sikrerët e priftrinjve, le këshiltarë të anë e dorëzuan të në dënohet me vdekje, le e kryqëzuan. Këta dinë që ka nëllë, thot, e dorëzuan, u dënua me vdekje, e le u kryqëzua. Dhe me tha, Biblia është e kjarë se Jezusi është kryqëzua, nëse sa në kryqëzua, atë ne nuk muj me urin gjallë. Ne shpresonim, thot, saj do të qiron të Izraelin, e përbite gjithë këto, sot është e treta ditë, me që ndollën këto ngjarje. Na shpresum në tonë, thot, po kjo në treta dit, e aja është e lënvar, aja është të vdekun. Ku a shpresa jonë, ku që ndro shpresa jonë, janë të trishtum të vërtet. Madje thot, e lë disa gra prej tanve në habitën, ato që në agim të varri, e pasi nuk e gjetën trupin e ti, erlën e në thanë se ju duk e njëjt e u thanë se aja është gjallë. Tash, gra që kanë shkuat e varre, kanë përjetuar në gjallën Jezusit, u kanë tregu këty në lajmin e gëzushëm, po këta kanë hup feje. Në zemrën e vetë, thone, nuk e mund shme mërë në gjallë në njeri nga të vdekur, i thonë vetëm profet, nuk e kanë përjetuar e le, se kjo është Mesia, Zoti, se është Zoti i mishnuam, e le në këtë moment, e le se kanë digjo lajmin e mirë, ata janë ljargua, janë të me shkuan pas rrungës vetë, janë të me këtu në vishat ljarkë Jeruzalemit, nuk qëndrojnë në Jeruzalem, për premtimin e shpirtit shenjt. Atë në thot po le disa prej tanëve shkuan të varri, le gjetën ashtu si që thanë gratë, por ata nuk e panë. Por ata nuk e panë. Interesant, dhe gjojnë e gratë që kanë përjetua, varën e zbrazë, e njëjt u kanë tregua se Jezus janë shtë rinjallë, pse kërkoni gjallë në dhe të vdekun, a i sënë shtu u rinjallë, e le disa nga vllaznit, muj me menua se nështë Pietri e le Gjoni, që kanë vrapua dherë të varri, e le këta prap nuk janë bindë, si bindë, si besoj në kuj, prap janë më të më shkua në rrungën e vetë. Ta shë Jezusi nisë me besedua me ta. A ju tha, o të pamen, e të nga dalëshëm, që të besonin qiqka që parajnë më ruën profet, pa nuk u desh që Mesia t'i pësoj të gjithë, e kështu të hyjë në ljabdine e vetë. Jezusi ta shu thot, po ju, thot, pse jeni pa feje, thot, pse jeni t'ga dalëshëm të besoni qiqka u paralajmrua, vetë Jezusi u ka tha se aj do të kryqëzohet, e do të rinjallet të tretën ditë, e këta nuk i kanë besua as Jezusit, s'besojnë e krave, s'besojnë e apostujve, e tash nuk i kanë besua as Jezusit e cili ka paralajmrua vdekin e vetë. E që nga Mojsiu e të gjithë profet u shqeloj krejt që ka flitet në shkrymin shajt për ta. Jezusi ta shvabon orën biblike. Jezusi në këtë moment është të me ban një orë për biblike për ta,
vashtjelon shkrimin shenjt, që ata me kuptua se çka është qëllimi i Zotit për jetën e tyre. Kur ju afruan fshatit ku ishin nisur, ai bëri kinë se po vazhdonte ullën, por ata ju vunë. Rrime ne se u bën natë e dita po shkon në të sosur. Këta i thone, rri me ne, rri me ne, o Zot. Jezusi bën se po largohet, por ai prit pej tyne që jeta me tha, eja, rri me ne. Në nëllë shumë herë kjo, që menojme, Zoti po largohet pej nesh, Zoti sa afër nesh, por Jezusi thot, ftonim, e këta ftojnë, i thot, rri me ne, është ai tregimi që thot, rri me ne o Zot në kohën e tunimit. Këta tash janë në një kohë tunimit, e i thone, rri me ne, dhe hyri që të rri me ta. Kur ullë me ta në tryes, mori bukën, u falenderua, e theu, e o Allah. Apo duke të njohur kjo, mori bukën, u falenderua, e theu, e la Allah. E qka në Allah tërë? Atyre u hapën sët, le e njohën. Si e njohën? Në thymjen e bukës. Qka në thymje e bukës? Ashtë kugimi. Ashtë qka kem të pranishëm në kish. Korpi i Krishtit, në përmes të cilit e njohim Jezusin, kur e shikojmë Jezusin, kur e marim korpin e ti, marim Zotin në zemrën tonë. Por ai u zhduk për asynve të tyre, thot. Atëherë i than njëri tjetrin, pa nuk në ndizej zemra neve, ndërsa po bisidon të ullës me ne, lë në shqelon të shkrimin shenjt. Jezusi thot, u zhduk për asynve të tyre, sa Zot i ka aftësit e trupit e ljavdishëm tash, muj me u paracit në një vend, muj me u zhduk, muj me marë format të ndryshme, sa është Zot. Po, këta tash kthehen me bjesedu me jari tjetër tone, pa nuk në ndizej zemra, dersa po bisendon të ullës, e në ishqelon të shkrimin shenjt. Qka ka nëllë tash këtu? Këtu është e paradijel, e rinjalljes që nëllë liturgjia pjot. Jezusi ja u shtjelon shkrimin shenjt, e këtu në ndizet zemra, atërna e bukën, e njohin e bukë, atërna e marrin Jezusin në zemrën e vetë, e kthehen me bjesedua me jari tjetrin, o, thot anok në ndiz zemra, kur ka folj me ne, por, gjatë kohë që ka folj me te, aty në evon, ndiz zemra, por prap sënët nuk janë hapë, shumë herë mujnë me nëllë emocionit, në ndiz zemrën nga fjallja Zotit, por mos në hapë sënët me njovët Zotin, e këtë në tashu ka nëllë të dyja, onë ze zemra ka shtjelua shkrymin shajt, e atë në thëmjën e buks e ka njoft Jezusin. Kjo në liturgjia, kjo në qka nëllën mesh. Kjo duhet me nëllën mesh, kur bëhet predikimi, me ba njerëzit që zemra mu në ze, mu ba zemra fjak, atë në kur ngritet korpi i Krishtit, me njoft Jezusin, me feje, ne, me njoft se, nuk në vetëm një buk, një kulaq, po është korpi e gjaku i Jezu Krishtit. Atë në uquen me njëherë, s'mujnë ma me qëndrua tash. Tash që e kanë njoft Jezusin, nuk mujnë ma me nej, nuk mujnë me kjetë njajtit, nuk mujnë mësë mu të regu tjerve. Tash jajmi i gzum i mbakta. U këthyë në Jeruzalem, i gjetën të bjellur të një mletet, le ata që ishin me ta, të një mletë u thanë, me të vërtet unë gjallë zotëria le ju deftua Simonit. Ja u tregojnë jajmin që i lëma paru kanë tha, po këta se kanë dhe gjua kanë shkuan rrungë të gabume, po ta shënë këthyën rrungë të drejtë, kanë pa këthimin, janë këthyën të premtimi i Zotit. Kur i dhe gjojnë e këtë herë, ta shërë le kanë e këta jajmin e gëzum, e ndajnë e këta jajmin e gëzum me ta. E që ka thonë këta? Atër e këta u treguon, qka unë gjau ullës, lesi e njohën, kur e ndau bukën. Të një mjetë ju tregojnë e jajmin e gëzushëm, ta shëllë këta të regojnë gjajmë në gëzushën, thone, ju keni takua Jezusin e rinjallur, e lë ne kem takua Jezusin e rinjallur, e kem takua në thymit e bukës, e tash se bashkut mujnë me gëzua, e kjo është diçka që na duhet me gëzua,
nëse nuk mund, nëse ne nuk gëzojmë për ringjalljen e Krishtit, atëna çka tjetër në jetë mund të gëzojmë? Se ringjallja e Krishtit na ka ringjall ne. Ne që jem këtë pa shpresë, ne që jem këtë në terë, ne që kem besua se kjo jetë është gjithçka, se nuk ka kur gjëja tjetër pas kësaj jetë. Ringjallja e Krishtit na ka bush me shpresë. Krishti është ringjall. Amen. Aleluja.